Të nderuar shikues, në Ditari në orës 9 do të ndiqni. Bandat shqiptare të drogës i sjellin fitimet dhe pastrojnë parat në Shqipëri, deklaroi në Tiranë prokurori antimafias italiane. Federico De Raho apeloi për goditjen e krimit duke gjurmuar parat. 30 zyrtar apo kandidat për poste drejtuese rezultojnë si ish bashkëpunëtor të sigurimit. Për rastin e antarit të KLP-s, Gentiana Sulej hedh poshtë çdo pretendim për politizim. Sheshi pa ditë autoritetin, ndërsa PD kryeprokuroren Marku. Sonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se vini në Ditari në orës 9 këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të ndiqni. Kryeparlamentari i Kosovës Kadri Veseli kërkon që taksa për mallrat serbe të pezullohet për 120 ditë, por kjo kundërshtohet fort nga Ramush Haradinaj. Edhe nëse do të zhvilloheshin zgjedhje të parakohshme, taksa nuk hiqet, deklaroi kryeministri. Theresa May sfidon Brukselin. Parlamenti britanik e mbështeti kërkesën e kryeministres për negociata të reja me Bashkimin Evropian për Brexit, duke i dhënë 2 javë kohë. Brukseli përgjigjet me jo të prerë. Në orët e fundit të merkatos së futbollit, flamurtari zyrtarizoi Xhevair Sukajin si zëvendësues të kapitenit të larguar, ndërkohë në pankinën e luftëtarit merr detyrën si trajner Julian Ahmataj. Ekipi Gjirokastrit pret përforcimi deri në datë 31 janar. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, mirë se po takohemi edhe këtë mëngjes. Me zhvillimet e fundit nga aktualiteti do ta nisim edhe këtë hapësirë të sotme informative. Gjurmoni paran ishte porosia e prokurorit antimafias italiane për Shqipërinë, teksa ngriti alarmin se parat e narkotrafikut po investohen në Shqipëri. Sipas Federico De Rahos, pastrimi i parave të drogës rrit ndjeshëm korrupsionin në nivele të larta, ndërsa për të luftuar fenomenin kërkoi edhe bllokimin e drejtimit të krimit nga burgjet. Prokurori antimafjes italiane Federico De Raho ju rikthye formulës se për të luftuar krimin e organizuar duhet të ndjekësh parat. Gjatë vizitës së tij në Shqipëri, De Raho shpreh se vetëm duke goditur mekanizmat e të ardhurave, atëherë organizatat kriminale do të dështojnë. La formula più efficace per la lotta alla criminalità organizzata è quella di seguire il denaro. Formula më efikase në luftën kundër krimit organizuar është ajo e ndjekjes së parave. Nuk e themi vetëm ne, por edhe ndërkombëtarët se çfarëdo lloj agjencie kundër krimit organizuar është e destinuar të dështojë nëse nuk goditet mekanizmi i shtimit financiar, çka e bën narkotrafikun si aktivitetin më fitimprurës në botë. La più remunerativa attività economica del mondo. Në një kohë që grupet shqiptare janë të specializuara në trafikun e lëndëve narkotike, kreu i antimafias italiane tha se pastrimi i parave është një problem. Për këtë, sipas De Rahos, grupet shqiptare investojnë të ardhura marramense në Shqipëri. Conseguenza diretta di tale constatazione. Nga të dhënat tona del se pastrimi i parave bëhet në vendin e origjinës. Paratë e narkotrafikut më së shumti investohen atje dhe në rastin e grupeve kriminale shqiptare në Shqipëri. Nel caso di cittadini albanesi, appunto in Albania. Por parat e krimit në vendin e origjinës sjellin dhe rrezikun e korrupsionit, i cili shkon deri në nivele të larta. Il pericolo denunciato è concreto e l'allarme lanciato è perfettamente condivisibile. Rreziku i denoncuar është konkret dhe për shkak të lidhjes së ngushtë mes riinvestimeve të jashtëligjshme dhe korrupsionit. Kjo për shkak se grupet kriminale kanë të ardhura të mjaftueshme dhe diçka e tillë lehtëson marrëveshjet korruptive, sidomos në rastet kur investimi i paligjshëm tenton të futet në ekonominë ligjore. Mendoni se sa korrupsioni mund bëjë subjekte të tilla të cilët arrin të hyjnë dhe në nivelet më të larta të administratës publike dhe politike. Di queste nella politica e nell'amministrazione pubblica, sia locale che nazionale. Prokurori antimafjes tha se një tjetër hap që vendi duhet të ndërmarrë është dhe bllokimi i lidhjeve që krerët e grupeve të strukturuara që janë në burg kanë me jashtë.
Gjykata kushtetuese mund të ngrihet brenda muajit mars, por antarët e saj të ri jo domosdoshmërisht duhet të kalojnë procesin e vettingut. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja jep detajet e ecurisë së garës deri në momentin kur janë përfshirë 38 persona. Unë them që pse jo fundi marsit, fillimi prillit, ne mundët ta kishim funksionale gjykatën kushtetuese. Kjo është pritshmëria e kryetarit të Komisionit të Ligjeve për gjykatën kryesore në vend, ku PS do të padis presidentin e Republikës për shkelje të kushtetutës, për të hequr kështu dhe barrën e ministrit të jashtëm Edi Ramës. Deri më tani për këtë gjykatë kanë shprehur interes 38 persona, 16 magjistrat nga të cilët gjysma kanë dalë para vettingut, madje 5 janë ankimuar në shkallën e dytë dhe 22 nga jashtë sistemit. Këshilli i emërimeve në drejtësi do të bëjë pikëzimin e tyre pasi të skanojë sipas kriterjeve të ligjit të dekriminalizimit, por gjykatësit e rinj kushtetues si Aron Manja mund të emërohen pa kaluar vettingun. Në rast se kanë kaluar gjatë kohës së vlerësimit të kushteve dhe kriterjeve ligjore vettingun, natyrisht që do të merret të mirëqen vettingu dhe ata do të dorëzojnë vendimin e Komisionit Pavarur të Kualifikimit apo të Kolegjit Posaçëm të Apelimit. Por në rast se nuk e kanë kaluar vettingun gjatë kohës së pikëzimit dhe renditjes kandidatëve nga ana e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ata do t'i nështrohen një kontrolli të thelluar të pasurisë dhe të figurës, një lloj si gjithë kandidatët e tjerë. Më pas kur të zgjidhen, nëse do të zgjidhen dhe do të jenë antar gjykatës kushtetuese, ata nuk konsiderohet se e kanë kaluar testin e pasurisë dhe të figurës. Ajo që bie në sy është se pjesa më e madhe e kandidatëve kanë aplikuar në të gjitha pozicionet vakante, madje dhe të atyre gjyqtarëve që nëse do të ishin në detyrë, do t'u skadonte mandati pas 4 muajsh. Ka patur goxha shprehje interesi edhe për mandatet plotësuese, ka mjaftueshëm kandidat që kanë hyrë në garë, pra që kanë shprehur interesin për të qenë antar të gjykatës kushtetuese. Ardian Dvorani, një nga antarët e gjykatës së lartë dhe adoreqë nga gara për kushtetuesen për të vazhduar karrierën në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Emergjencë kombëtare, sipas juristit Jordan Daci, është kompletimi i gjykatës kushtetuese. Reforma në drejtësi sipas tij po jep probleme të cilat vijnë nga mungesa e parashikimeve ligjore, por edhe e burimeve njerëzore për të kompletuar organet e reja të drejtësisë. Mungesa e aplikimeve për SPAK është një tregues për këtë. Jordan Daci dha opinionin e tij në A2CNN. Ndjekim. Gjykata kushtetuese është urgjencë kombëtare dhe është urgjencë dhe tregoj vetë përplasja midis forcave politike, tregoj që të dy palët kanë nevojë për atë gjykatë, sepse fund fare është vetëm institucion ku ata do shkonin dhe do qaheshin ndaj njëri tjetrit. Dhe sidomos kjo merr pastaj rëndësi parësore për vetë qytetarin dhe për nevojën për të ruajtur ekuilibrat kushtetues, të cilat në fakt gjithmonë, pavarësisht se përplasja është politike, kurrizi që i mban gjithë në fund është populli. Që të jesh në institucionet e drejtësisë përzgjidhesh përmes filtrimit në 3 komponent kryesor: justifikimin e pasurisë, integritetin profesional dhe atë të figurës. Te kjo e fundit po zhvillohet debati më i fortë i javës së fundit për një antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, që sipas autoritetit të dosjeve ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit në kohën e diktaturës. Pas refuzimit të kësaj, prokurori Bujar Sheshi ka paditur autoritetin e dosjeve. Antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë kallëzon penalisht kryetarin e autoritetit të informimit mbi dokumentat e ish sigurimit të shtetit. Në kallëzimin penal që Bujar Sheshi dorëzoi mëngjesin e së martës pranë Prokurorisë Tiranë, ai pretendon se dokumenti i autoritetit të dosjeve është i falsifikuar. Emri dhe ditëlindja sipas antarit të KLP-s nuk korrespondojnë me gjeneralitetet e tij. Generalitetet e mia nuk përputhen në disa komponent me generalitetet e përshkruara në këtë dokument. Në vendim nuk ka asnjë shpjegim se si autoriteti ka arritur në konkluzionin që personi i përshkruar në këtë dokument jam pikërisht unë Bujar Sheshi, për të cilin prokuroria e përgjithshme kishte kërkuar informacion në kushte kur generalitetet nuk përputhen. Dhe për më tepër nuk ka asnjë të dhënë tjetër në lidhje me aktivitetin e këtij personi. Asnjë nen i ligjit të vitit 2015 nuk i ka dhënë të drejtë autoritetit që të përshtasë të dhënat kryesisht dhe të nxjerrë konkluzione që këto të dhëna i përkasin një personi tjetër me generalitete të ndryshme nga ato të përshkruara në dokumentat administruara nga ai DSSH-ja. Vet Bujar Sheshi e quajti një skenar mafios, si dhe një sulm personal ndaj tij,
publikimin e dokumentit të autoritetit të dosjeve, duke mos pranuar vërtetësinë e tij. Funksionohet thjesht vetëm goditje e personit tim si hakmarrje, për shkak të çështjeve që kam hetuar apo përfaqësuar si prokuror, apo për mendimet që kam shfaqur si antar i KLP-s për kriteret që duhet plotësojnë kandidatët për prokuror të përgjithshëm. Por mendoj se synohet goditja dhe vënia nën presion e të gjithë institucionet të KLP-s. Ndaj këtij rasti, ka dhe një hetim të thellë që paralajmëroi prokuroria e përgjithshme në një deklaratë për shtyp. Në mars të vitit 2018, prokuroria e përkohshme e përgjithshme është vënë në dieni nga Autoriteti i Informimit të Dokumentave të ish sigurimit të shtetit se asnjë prokuror nuk kishte tërhequr vërtetimin e figurës. Kjo detyroi shefin e akuzës të dërgojë shkresa për të gjithë prokurorët që priteshin të kalonin vetingun, si dhe ata që do të konkuronin për strukturat e reja të drejtësisë. Arta Marku deklaroi se vonesa e përgjigjes për rastin Shoshi mund të cënonte krijimin e institucioneve të reja të drejtësisë. Sipas Autoritetit të Informimit të Dokumentave, Sheshi figuron jo vetëm si hishetues, por edhe si bashkëpunëtor i shërbimit informativ. Ndërsa opozita kallëzoi penalisht kryeprokuroren Arta Marku për shpërdorim detyre. Kallëzimi penal mban firmën e krerëve të grupeve parlamentare të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, Edmond Spaho dhe Petrit Vasili. Sipas opozitës, Arta Marku kualifikoi Bujar Sheshin si kandidat për në KLP, pa pritur më parë përgjigjen e autoritetit të hapjes së dosjeve. Nisur nga këto shkelje të pretenduara nga opozita, PD dhe LSI kërkojnë pezullimin nga detyra të prokurores së përgjithshme. Nga ana tjetër, autoriteti i dosjeve thot se nga 1500 kandidat apo zyrtar të cilët janë verifikuar, 30 prej tyre rezultojnë si ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Ashtu si në rastin e Bujar Sheshit u është dërguar letër institucioneve ku ata punojnë, por pothuajse asnjëherë nuk ka pasur reagim. Për Bujar Sheshin, kryetari i autoritetit Gentiana Sulej hodhi poshtë çdo pretendim për politizim. Jemi të hapur për hetime. Një gjë është e sigurt, që neve kemi ligjin shenjtë, kemi dhe dhimbjet e këtyre njerëzve, cilat dhe këto janë shenjta. Kështu që puna jonë do bëhet. Kjo është përgjigjja e Genta Sulës, pak minuta pasi lajmi se Bujar Sheshi kishte paditur institucionin që drejton, ishte bërë publik. Kryetari i autoritetit për hapjen e dosjeve të ish sigurimit të shtetit këmbëngul se rezultati i kërkimit është i saktë dhe ndryshe nga sa zoti Sheshi pretendon, nuk ka sajesa apo prapavi politike. Për organet e larta të drejtësisë kemi verifikuar rreth 550 figura dhe prej tyre 4 janë gjetur me probleme në dokumentat e sigurimit. Nga 1500 figura rreth 30 janë gjetur me probleme. Në asnjë rast nuk ka agjend politike kene, nuk ka asnjë agjend, asnjë koordinim, asnjë gjë fare, absolutisht kene është vetëm ligji, procesi. Autoriteti për 3 muaj kërkoi në dosjet e sigurimit të shtetit, ku antari i KLP-s figuronte si bashkëpunëtor, i u drejtua 2 herë zyrave të gjendjes civile në Tiranë dhe gjimnazit që ish prokurori kishte frekuentuar. Rezultati ishte i njëjtë. Në përputhje me rekordet e tjera, të verifikuara dhe nga kjo që është esenciale nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile, kemi pasur një shkresë zyrtare ku thot me emrin e personit në fjalë, figuron vetëm ky person dhe asnjë person tjetër. Problem në rastin e Bujar Sheshit, krahas një mbiemri të dytë, Shisha, ishte dhe paqartësia në atësi, por autoriteti pohon se disponon shkresa zyrtare që konfirmojnë se bëhet fjalë për të njëjtin person. Do të rikthehemi tek dinamika politike në vend. Pas Kavajës, kreu i Partisë Demokratike u ndal në Shkodër, në Turin, që po i paraprin protestave të shkurtit. Lulzim Basha po tagon kategori të ndryshme, nga tregtarët tek të rinjt, duke bërë thirrje për bashkim. Opozita kërkon largimin e kryeministrit Rama dhe një qeveri tranzitore që të përgatis vendin për zgjedhje të lira. Shkodra ka qenë ndalesa e dytë e turit në rrethe që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha po zhvillon me qytetarë për t'i paraprirë protestës opozitare të 16 shkurtit. Kryedemokrati e nisi ditën me takime me tregtarë të lagjes Zdrale në Shkodër, të cilët u ankuan për taksat e larta dhe rënien e shitjeve, që sipas tyre po i çon drejt falimentimit. Ftesa e Bashës ishte për rrëzim të qeverisë. Na ka një kësmit të rrimit të vetëm, ishtu jam atje kisha ardhë. Ta në mërë që në mytë. Me 16, gjithë dhe bashkë. Jam me mënyrë demokratike. Me 16 e keni ndorë ju. Anullimi koncesioneve dhe rritja pensioneve. Kjo është një nga politika tona. Në takim me studentët, kryedemokrati ndau planin e Partisë Demokratike për rimëkëmbjen e ekonomisë. Uljen e taksave,
uljen e çmimit të energjisë, uljen e çmimit të naftës janë 3 hapa kryesor të cilët do të kontribuojnë në ndezjen e motorëve të ekonomisë. Me të rinjt, Basha u angazhua edhe një herë për anulim të ligjit të arsimit të lartë, ndërsa njoftoi ngritjen e një grupi pune pranë Partisë Demokratike për një ligj me standarde europiane. Ky grup pune do të nisë menjëherë bashkë me ju, bashkë me pedagogët, hartimin e një ligji europian për arsimin e lartë. Basha komentoi edhe raportin e fundit të Transparency International, duke fajsuar qeverinë se po e zhysh çdo ditë më shumë Shqipërinë në korrupsion. Do diskutojmë për stinën e protestave dhe aksionin e ditëve të ardhshme të opozitës edhe me të ftuar në këtij mëngjesi. Deputeti i Partisë Demokratike, zoti Ervin Saliani, tashmë është bashkuar me në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes. Zoti Saliani, diskutimi i pashmangshëm është protestat cilët pritet ta nisin në muajin shkurt. Një stinë protestash e keni quajtur. Sipas jush, pse duhet ju bashkohen shqiptarët në këtë kaos? Ka shumë arsye, jo vetëm për arsye politike dhe për atë që ne kemi vendosur si objektiv që është largimi i Ramës, por Rama është, të themi, shkaktari i keqeverisjes dhe i krijimit të problemeve që qytetarët i ndjejnë pa diskutim edhe më shumë se sa ne, që janë nga varfërimi, nga mungesa e punësimit, nga rritja e taksave, nga rritja e çmimit të energjisë dhe të ujit, nga arroganca në përballje me qeverinë, qoftë kur shkojnë me administratën publike, qoftë kur shkojnë për të marrë shërbime, apo qoftë edhe kur kanë probleme si hipoteka, si legalizimi, apo edhe në forma tjera, si që është mungesa e rendit dhe sigurisë publike, që ka e bën këtë vend, po them pasaj për atë që është themelorja në Shqipërinë e sotme, që ka mungesë të meritokracisë dhe padrejtësi në të gjitha nivelet dhe në çdo formë, që ka e bën Shqipërinë thuajse një vend për fat të keq të pabanueshëm për deri tani 330.000 shqiptarë sipas Instatit të larguar nga Shqipëria, por edhe shumë tjerë të cilët në përditshmërinë tonë, secili unë takoj përdit njerëz që duan të ikin apo që janë duke u përgatitur për të larguar nga ky vend. Kështu që për këtë arsye është një mundësi e mirë për të reaguar dhe për të shkundur apo për të tronditur themelet e qeverisjes apo pse jo dhe të politikës tërësi, sepse protestat edhe presionin nëpërmjet protestave si mjet politik sill vetëm zhvillime pozitive në çdo vend, po dhe në Shqipëri. Pa diskutim që shqiptarët kanë shumë motive dhe arsye për protestuar dhe për dalë në rrugë sot. Megjithatë, a besoni se protesta është mjet i mjaftueshëm për të shkuar deri në rrëzimin e qeverisjes Rama? Keni provuar dhe herë tjera. Opozita e bashkuar, por edhe Partia Demokratike vetëm ka iniciuar protesta. Jo, nuk është i vetmi mjet, janë edhe mjet të tjera. Kjo shoqërohet me shpalosje alternative, me ekip, me besueshmëri në politik, por protesta pa diskutim që është një mjet shumë i rëndësishëm në luftën dhe në betejën politike dhe ashtu siç ju e thatë dhe siç Shqipëria ka parë shumë protesta dhe protestat janë një mjet politik në duart e opozitës apo të qytetarëve për t'i bërë presion qeverisjes, ashtu ka dhe raste ku protestat sjellin rezultate të ndryshimit të qeverive dhe ka shumë vende, rasti i fundit ishte Armenia. Kështu që nuk përjashtohet. Besoj se keni një agjendë të mirë përcaktuar. Çfarë po bën opozita jashtë protestave dhe organizimit tyre? Do ju them po vetëm ta them të sepse në publik është ngritur një ide, kështu që protestat nuk e rrëzojnë qeverinë. Pa diskutim që ka protesta që e rrëzojnë qeverinë dhe premisa bazë është kjo që protestat e rrëzojnë qeverinë. Kur nuk e rrëzojnë qeverinë apo kur nuk kanë objektiv rrëzimin e qeverisë, pastaj duhen riajustuar, riparë për të bërë ndryshime. Tani vite pyetja. Kjo ndoshta ka lindur si pyetje duke parë realitetin e protestave në praktikë në Shqipëri. Pa diskutim nuk po them që nuk ka ndodhur, por edhe në tërësi ne kemi pasur protesta edhe të formave të ndryshme, protesta 100 ditë në bulevard, siç ka qenë çadra apo protesta masive prej kohësh. Megjithatë është shkuar prapë në zgjedhje me këtë kryeministër. Po pa diskutim që partitë politike zgjedhjeve nuk mund të shmangen dot. Objektivi kësaj here është që të krijohet një qeveri pa Ramën për të krijuar kushtet e nevojshme të domosdoshme për të bërë zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Kjo është pyetja ime, çfarë ju bën të besoni se kësaj radhe do të jetë ndryshe? Besoj që qytetarët, fuqia e partive politike është e qytetarët. Partitë politike janë rojtarët të demokracisë në çdo demokraci, jo vetëm në Shqipëri. Partia Demokratike po jo vetëm ka konstatuar dhe ka denoncuar dhe besoj që një pjesë e rëndësishme apo pjesa më e rëndësishme apo e vetmja pjesë për të mos hequr media në fakt e denoncimit apo e zbulimit të aferave dhe të keqeverisjes në këtë vend janë për merit të Partisë Demokratike. Pa diskutim që në mendimin tim, por edhe të Partisë Demokratike, e cila tani është duke u përgatitur, mund të ketë një cedim apo një mos shkuarje mesazhit të Partisë Demokratike te qytetarët për programin e saj
elektoral, për atë se çfarë Partia Demokratike do të bëjë ndryshe dhe duhet të bindë qytetarët që qytetarët të dalin jo vetëm për të rrëzuar Ramën, por për të cilë një parti politike e cila është ndryshe nga Rama dhe do të qeverisë ndryshe, po bën më shumë duke ngritur grupe pune. I pari që u ngrit është i pari grup pune që është ngrit me deputet, me ekspert arsimit, është grupi për ndryshimin e ligjit të arsimit lartë dhe po vazhdohet bashkë me ekspert gjerman dhe me ndihmën e Konrad Adenauer dhe CDU-s për programin ekonomik të saj. Pra Partia Demokratike po ecën paralelisht në disa dimensione. Kur ju dëgjoj tek flisë, një pyetje më lind edhe si qytetare. A zgjon vërtet besim Partia Demokratike në opinionin publik tek shqiptarët, sepse ndonjëherë duket sikur ka zhgënjim edhe në strukturat e brendshme, është dhe rasti juaj. Në zgjedhjet e fundit ju vendosët të jepni dorëheqjen nga posti i zëvendës sekretarit të grupit parlamentar. Duke se ka zhgënjim brenda dhe prisni besim jashtë. Jo, shiko, unë jam përpjekur që jam përpjekur që të vendos një standard në politikë që shumë pak e bën. Unë nuk kam hyrë në politikë nga halli, unë kam hyrë dhe shoh politikën si mision për të shërbyer njerëzve, por edhe për të vendosur disa standarda që shpesh i mungojnë politikës, që kur ka rezultate dhe brenda partive nuk është se ka nuk është se është një ndrame madhe të fitosh apo të humbur, sepse brenda partitë funksionojnë si organizata të cilët i lëvizin njerëzit e saj në funksione të cilat i shërbejnë në momente të caktuara, kështu që nuk është pa kënaqësi, por është përpjekje për të vendosur një standard. Ky standard të cilin doni ta ngjizni në politikë, a e ka vetë kryetari juaj? Po tani pa diskutim që po, me zgjedhje të lira dhe të ndershme, edhe kryetari i partisë, pra, të cilët do funksionar. Pra, besoni tek këto zgjedhje në strukturat e brendshme, megjithatë vendosi të jepni dorëheqjen. Pa diskutim, unë jo vetëm kaq, por unë besoj që në çfarë do lloj zgjedhje, zgjedhjet e brendshme janë shumë të lehta nuk është se kanë një domethënie të madhe, përveç se mundësive që marrin ata që marrin funksione për të pasur më shumë platforma, apo më shumë mundësi për tu angazhuar, që nuk ka justifikime kur vjen çështja tek zgjedhjet dhe duhet marrë përgjegjësitë dhe ripozicionohesh prapë dhe rifillon prapë aktivitetin. Kjo është politika. Pavarësisht dorëheqjes, besoj se keni një pozicion tashmë në fazën parapërgatitore për protestat. Ku jeni angazhuar sepse kemi parë deputetët edhe në terren kësaj radhe, si asnjëherë tjetër. Jo, deputetët kanë qenë përherë në terren, se radhët duhen më aktiv në të gjitha rrethet duke komunikuar me qytetarët dhe kjo është një fazë shtesë. Kjo është një gjë mirë që bie në sy këtë radhë që janë shpërndarë në rrethë, por deputetët janë përherë në rrethë. Unë jam në qarkun e Korçës, siç edhe kam qenë, kam bërë takimet edhe kontaktet me qytetarët aty, po pa diskutim për shkak të njohjeve kontakteve që kam, jam edhe në qytete të tjera, apo edhe në Tiranë kryesisht, në takime me të rinj apo me profesionistë të rinj, të cilët jam duke u përpjekur që t'i bind që jo vetëm të dalin të protestojnë, por edhe t'ju thonë të tjerëve që këtu mund të jetohet, se për fat keq ka shumë njerëz edhe me rroga të larta që ikin jo për shkak të papunësisë, por për shkak të padrejtësisë në tërësi në Shqipëri dhe detyrohen të shkojnë në vendet e Bashkimit Evropian duke parë Shqipërinë një vend që për fat keq është i pajetueshëm. Agjenda e këtyre protestave që pritet të nisin është shumë e rëndësishme të thuhet edhe në këto momente për njerëzit që po na dëgjojnë. Nga data 4, kur pritet të nisin protestat në rrethe, deri në datën 16, kur pritet kulmojnë në kryeqytet, çfarë do të ndodhë në këtë interval? Do keni manifestime, protesta në rrethe, çfarë keni zgjedhur të bëni? Janë protesta të formave të ndryshme, secili nga qytetet apo nga rrethet apo nga fshatrat nga periferit ka zgjedhur që të protestojë për të shkuar aty ku na kanë kërkuar protesta prej kohësh, diku tek fermerët, diku tjetër te biznesi i vogël, në zona të tjera duke ngritur zërin për dëmtime mjedisore, siç është teci në Korçë, teci me gaz i ri ndërtuar apo teci që pritet të ndërtohet apo teci i Torfës në një zonë tjetër, në pra zona të tjera. Pra do të jetë modeli që keni ndjekur në Shkodër dhe në Kavaj, me turin e kryetarit që tashmë ka nisur. Jo, ai është tur takimi për të ftuar qytetarët, ndërkohë që këto do të jenë forma protestash, grumbullime, njerëzish, manifestime, por që zërin do ta kenë qytetarët dhe jo ne si deputet apo si politikan. Të paktën aty ku jam unë do të organizohet kështu që qytetarët për shkak të problemeve të tyre do dalin dhe do t'i shprehin vetë shqetësimet e tyre, ne do të jemi duke i mbështetur këtë radhë qytetarët, po pa diskutim edhe duke i drejtuar dhe duke qenë aty, por dhe cila është përshtypja e parë që keni nga këto kontakte drejt për drejt tashmë me qytetarët, a është e lehtë për t'i bindur, a janë të predispozuar për të dalë? Shiko, pa diskutim që ka një themi pakënaqësi apo një vlim të gjithë shoqërisë ndaj keqeverisjes, po thënë këtë ka edhe një krizë besimi në tërësi ndaj politikës që Partia Demokratike ka, të themi, barrën e rëndë për ta thyer sepse është opozita dhe opozita rikthehen shpresën dhe kthimin e besimit, kështu që besoj që masiviteti i protestës e thyen këtë akullin edhe tregon që Partia Demokratike
ka fituar besimin e qytetarëve përveç se ka arritur që të denoncojë qeverinë dhe pa diskutim që jam i bindur që do të ketë më shumë njerëz se asnjëherë tjetër duke parë gjithë problemet që kanë sot qytetarët shqiptarë. Secili prej qytetarëve, përveç se për Partinë Demokratike apo për opozitën tërësi që ka thirrur për LSI-n apo për partitë tjera, del dhe proteston edhe për hallat e veta, për shqetësimet e veta për të përmirësuar qeverisjen që paguhet nga qytetarët në fund. Le të presim të nisi kjo stin dhe të shohim më shumë. Unë ju falenderoj që ishte të mëngjes këtu. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne do të rikthehemi me të tjera informacione. Fakulteti i Drejtësisë do të zhvillojë mësimin në shkollën e mesme Petronini Luarasi në kryeqytet. Pasdite duke nisur nga ora 14 do të jetë në dispozicion të studentëve në godinën më të afërt arsimore me Fakultetin e Drejtësisë, ndërkohë që disa studentë vjojnë protestën, të tjerë kanë paralajmëruar krijimin e një subjekti politik. Kështu e ka nisur protestën e së martës studentët e ngujuar të drejtësisë. Disa në kore, të tjerë në dirigjim, për minuta me radhë kanë kënduar këngë patriotike. Thonë se do të vjojnë ngujimin në fakultet edhe pse fillimi mësimit në një ambient tjetër rrezikon ta shuaj protestën. Kjo godina këtu do jenë godinë e rezistencës, një godinë që cila do nxjerrë një ligj të ri për arsimin e lartë, një godinë që do nxjerrë firma, do nxjerrë një peticion për të rrëzuar këtë ligj që kemi momentalisht. Ndërsa grupi studentëve që kërkon mësim, thotë se protesta e ka arritur qëllimin. Tashmë presin vetëm përcaktimin e vendit ku do të zhvillohet procesi mësimor. Po presim vetëm me emrin e gjimnazit ku do shkojmë dhe do fillojmë mësimin normalisht mbas ditëve. Dhe jemi shumë ngatshëm për mësim, sidoqoftë para ditën mbas dite, thjesht të mos humbim akoma mësim. Ndërkohë, të tjerë student po organizohen për krijimin e një partie rinore, e quajtur Shpresë për Shqipërinë. Kemi përfaqësues në gjitha universitetet, në gjitha shtresat e njerëzve nevojë. Kemi edhe në emigrant, do më thënë kemi përfaqësues, jemi në organizimin. Ende nuk ka drejtues për këtë nismë të re politike, por as entuziazmi që pati protesta e studentëve në fillimet e saj. Në kulmin e protestës studentore patën spikatur me ironinë përmes memeve të tyre studentët e Universitetit të Arteve. Çfarë bëjnë ata sot? Ndiqni raportin e Luela Miftarit. Shumë prej këtyre studentëve një muaj më parë ishin në radhët e para të protestës. Dikush shtoni muzikën e një lëvizjeje, e një tjetër shprehet apo imazhet që kundërshtonin tarifat dhe ligjin e arsimit. Sot në këtë universitet gjithçka është kthyer normalitetit. Tani ka filluar normalisht mësimi? Po, ka filluar normalisht. Ka nga mungesa. Pa mungesa. Pa marrjen e mungesave, po. Unë di që s'janë marrë mungesa. Në klasën time nuk ka asnjë student që bojkoton, janë gjithë në mësim për shkak se pezullon me mungesa. Unë në klasës time i kam në klasë, ja shoku tjetër po mpret, aty jemi gjithë në mësim. Sa po ruam. S'kisha mësim? Janë bojkotuar orët? Jo. Në klasën tënde vinë gjithë? Po. Merren mungesa? Jo. Studentët e artit vijojnë normalisht mësimin, edhe ata që ishin për ditë të tëra me turmën. Si ishin i bojkotin? Parëndësishëm deri diku, po kanë kërkesat e tyre, unë jam i kënaqur për veten time. Çfarë tërhoqe ti nga protesta? Bërisha më shumë për të mbështet shokët e shoqet. U vak shumë, nuk kërsoheqa vetëm mundore, kupton? Jo, nuk kam hequr dorë, thjesht po pres që të shikojnë si do shkojnë gjërat. Mendoj se është thirrë në një çështje politike? Kish mendimin, nuk e di. Të gjithë pranojnë një zëri se pedagogët nuk kanë ndërhyrë në vendimin e tyre. Jo, në asnjë thirrje. Jo, ka qenë me kanë të lirë. Thjesht na kanë thënë bëni atë që mendoni është më mirë për ju. Në këtë universitet, të gjithë studentë dhe pedagog përpiqen të mos humbasin së paku orët e praktikave në sallat e muzikës apo ateljet e pikturës. Komisioni i Edukimit, ku merr pjesë edhe Ministri i Arsimit Besa Shahini tashmë ka nisur, ndërkohë dy deputetet e LSI-s Skedi Mehmetaj dhe Florida Kërpaçi kanë paraqitur dhe amandamentet për ligjin e arsimit të lartë. E ndjekim për pak. Kjo është detyra jonë, mbi gjitha detyra dhe përgjegjësia jonë është që t'i përfaqësojmë kërkesat, detyrat që kanë qytetarët, që kanë të rinj dhe që kanë studentët, dhe është momenti që të bashkohemi për një arsim cilësor dhe të lëmë mënjan paktet, shohun, përçarjen, shuarjen, denigrimin e pedagogëve, të studentëve, të çdo aktori tjetër vetëm sepse guxojnë të dalin kundër qeverisë dhe të bëhemi bashkë për vendin tonë,
për të ardhmen e të rinjve, sepse ata kërkojnë dhe kërkesat e tyre i keni sot të gjithë përpara për të diskutuar edhe për të parë të ardhmen e tyre dhe vazhdimsinë e zgjidhjes së kërkesave të studentëve. Faleminderit. Faleminderit Kedi dhe Florida. Po, a ti themi ministres që të afrohet? Kemi ndjekur një pjesë nga Komisioni i Edukimit, kemi parë dhe pjesën e paraqitjes së amendamenteve nga 2 deputetët LSI-s, tashmë rikthehemi me të tjera informacione duke mbetur tek zhvillimet ekonomike në vend. Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë që të mbështesë Bankën e Shqipërisë në nismën e deeuroizimit. Në raportin për Shqipërinë, Fondi Monetar kërkon marrjen e masave që të nxithet përdorimi i monedhës vendase në tregun e pasurive të patundshme, akomodimin në hotele apo për tregtimin e energjisë elektrike. Fondi ka ripërsëritur apelin për kujdes me partneritetin publik-privat. Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë shqiptare që të marrë masa për të ulur përdorimin e euros në ekonomi, teksa ka mbështetur nismën e Bankës së Shqipërisë për deeuroizimin, FMN ka dalë me një kërkesë të qartë për ekzekutivin. Në raportin për Shqipërinë theksohet që ndërkohë që deeuroizimi mund të mbështetet nga masat administrative të qeverisë për të nxitur përdorimin e monedhës vendase, për vendosjen e çmimeve dhe pagesën e mallrave të patregtueshëm, ku përfshihen pasuritë e patundshme, elektriciteti, akomodimi në hotele e të tjerë. Në raportin për Shqipërinë, FMN ka ripërsëritur apelin për kujdes dhe partneritetit publik-privat, duke nënvizuar riskjet që ato kanë për buxhetin e shtetit. Fondi Monetar nënvizon se angazhimi i projekteve infrastrukturore përmes PPP-ve ka rezultuar në rritje të detyrimeve potenciale, ndërkohë që kontratat janë të hartuara dobët dhe mund të pengojnë eficiencën e investimeve publike. Shqipëria duhet të ndjekë modelin e vendeve si Maqedonia për të ulur përdorimin e euros. Eksperti i ekonomisë Enrico Ceko deklaron se duhen masa të shtuara kundër euroizimit që do të forconin monedhën kombëtare dhe do të mbronin qytetarët nga luhatjet e kursit të këmbimit. Ekspertët e ekonomisë bashkohen me rekomandimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar për të ulur përdorimin e euros në ekonomi. Enrico Ceko, i ftuar në A2 Business të Aurora Sulqes, deklaroi se qeveria duhet të shtojë përpjekjet për të rritur përdorimin e monedhës vendase, diçka që do të krijonte mbrojtje edhe nga luhatjet e kursit të këmbimit. Unë do të thosha që ne mund të bëjmë disa ajustime në lidhje me këtë situatë, të ndjekim për shembull e Maqedonisë. Edhe në qoftë se një huaj, jo vendas, po edhe në qoftë se një huaj paguan në euro, kusuri i kthehet në monedhën vendase, në dinar. Sa i takon zhvlerësimit të monedhës europiane me rreth 20 pikë në 2 vitet e fundit, eksperti shprehet se kjo mund të jetë e qëllimshme nga qeveria për të ulur borxhin e jashtëm. Ceko deklaron se një rënje e tillë nuk është normale as për një treg me regjim të lirë të kursit të këmbimit. Shqetësimin e FMN-s dhe Bankës së Shqipërisë për të reduktuar përdorimin e euros e ndajnë edhe qytetarët shqiptar. Sipas tyre, derisa të ardhurat janë në lek për shpenzime të mëdha, duhet të përdoret monedha vendase. Nga që është moneta më e fortë dhe mund të xhirojnë gjithë Evropën. Kjo është e fortë. Përdorë dhe është interesant tash unë ati si i manavran, kurse populli s'ka gjë me manavruar. Jam komplet kundra përdorjes së euros, normal duhet jetë valuta shqiptare, do të thënë leku. Kështu që besoj është e gabuar si koncept. Nuk duhet ndryshuar. Për sa kohë nuk jemi në zonën euro dhe nuk aplikojmë euron, s'kemi pse ta kemi ashtu. Nuk ka arsye kur të ardhurat tona janë në lek, nuk e di të ketë ndonjë kompani që paguan në euro, nuk ka arsye pse të bëjmë pagesat në euro. Zhvendosemi tek qëndrimet e fundit politike që vijnë nga Kosova. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha se taksa kundër Serbisë do të qëndrojë në fuqi edhe me rrëzimin e qeverisë së tij. Duke replikuar me aleatin qeverisës Kadri Veselin, i cili kërkoi pezullimin e tarifës tregtare, ai theksoi se SHBA-t nuk janë kundër kushteve të tij. Sa i përket prishjes koalicionit dhe shkumjes në zgjedhje potenciale, i bjen që taksa mbetet deri në qershor atë gjithçysh, se nëse shpallën zgjedhjet janë 45 ditë derisa të marrin, derisa të krijohet parlamenti janë 30 tjera, konstituimi i parlamentit dhe qeveria do ditë, kështu që hym verë. Pra po do të thonë bëj gati se hym verë me taksë. Ky ishte mesazhi i qartë që përçoi kryeministri Ramush Haradinaj pas kërkesës së aleatit të tij qeverisës Kadri Veseli për pezullimin e tarifës 100% për 120 ditë.
Në një konferencë për shtyp, shefi i ekzekutivit të Prishtinës sqaroi se nuk i intereson nëse kërkesat e tij ndaj Serbisë i hapin probleme me dikënd. Kushdo që ka probleme me to, del kundër drejtës tonë dhe kushtetutës tonë që çka kemi. Edhe ne nuk kemi mirëkuptim për dikënd që ka problem me këto kritere që i kemi nxjerrë aty pas. Muj me pas mirëkuptim. Atëri vjen tërheqja e njohjes realisht. Nëse dikush nuk të respekton ata që je, vjen tërheqja e njohjes. Ndër të tjera, ai nënvizoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kundërshtojnë kushtet e vendosura ndaj Serbisë për heqjen e taksës. Kryeministri Haradinaj tha se tarifa duhet të përdoret si vlerë në negocim me Beogradin. Zhvillime ka pasur edhe në politikën ndërkombëtare. Theresa May ka sfiduar Brukselin. Parlamenti britanik e mbështeti kërkesën e kryeministres për negociata të reja me Bashkimin Evropian për Brexit, duke i dhënë 2 javë kohë. Brukseli përgjigjet me jo të prerë. Britania negociatat e reja për Brexit dhe Brukseli i ka thënë jo, duke shtyrë dhe mundësinë e një divorci të vazhdueshëm, duke thënë se e vetmja mënyrë për të dalë nga Bashkimi Evropian janë pikërisht negociatat. Theresa May zgjidhi të sfidojë Europën dhe të kërkojë rinegocim të UDIs, por europianët ju përgjigjen me një jo të prerë. Ndërkohë, Dhoma e Komunëve ka votuar në favor të kërkesës së kryeministres britanike Theresa May për rinegocimin e marrëveshjes së Brexit, për ta pasuar atë nga jashtë quajturi mekanizmi frenues për Irlandën e Veriut. Ndërkohë, deputetët kanë aprovuar edhe vendimin e propozuar nga Graham Brendi, i cili jep mandatin shefës së ekzekutivit të tentojë të bindë Brukselin lidhur me një plan B, i cili përfshin një zgjidhje alternative për kufirin. May shpreson se mbështetja e parlamentit forcon edhe pozitat e saj përballë Brukselit. Brexit nuk do të shtyhet dhe mundësia e një divorci pa marrëveshje bëhet gjithnjë e më e afërt, pasi Theresa May zgjodhi të sfidojë Europën dhe të kërkojë rinegocim të UDIs. Por europianët ju përgjigjen me një jo të prerë Britanisë së Madhe. Dhoma e Komunëve votoi në favor të kërkesës së kryeministres për rinegocimin e marrëveshjes së Brexit dhe për ta pastruar atë nga jashtëquajturi mekanizmi frenues për Irlandën e Veriut. Deputetët aprovuan amendimin e propozuar nga Graham Brady, i cili i jep mandatin shefes së ekzekutivit të tentojë të bindë Brukselin lidhur me një plan B, që përfshin zgjidhje alternative për kufirin. May shpreson se mbështetja e parlamentit forcon pozitat e saj përballë Brukselit. Shumica u shpreh kundër daljes nga Bashkimi Evropian pa një marrëveshje dhe ne do ta çojmë përpara këtë mandat, duke kërkuar ndryshime ligjore të detyrueshme në marrëveshjen e divorcit me Bashkimin Evropian. Por presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha se marrëveshja e arritur është dhe mbetet mënyra më e mirë për të siguruar një shkëputje me rregull të Britanisë së Madhe. Mekanizmi frenues është pjesë e marrëveshjes dhe nuk është i hapur për negociata, ishin fjalët e tij. Një tjetër amendament që refuzon Brexitin pa marrëveshje siguroi gjithashtu mbështetjen e parlamentit, por votimi nuk është detyrues, çka nënkupton se data për largimin vazhdon të mbetet 29 marsi. Deputetët i kanë dhënë kohë kryeministres deri për Shën Valentin për arritjen e një ujëdie të re me Bashkimin Evropian. Ne do të rikthehemi edhe një herë drejt për drejt Komisionit të Edukimit në këto momente. Është fjala e deputetës demokrate Albana Bokshi, e ndjekim për pak. Kemi parë një pjesë ndërkohë që fjala e deputetës Bokshi tashmë ka përfunduar. Do të rikthehemi Komisionit e Ekonomisë dhe Edukimit edhe gjatë ditës së sotme për të parë dhe zhvillimet dhe vendimet që do të merren më pas. Ne kalojmë për pak në sport. Milan është skuadra e parë gjysmëfinaliste e Kupës së Italisë. Kuqezit kanë mposhtur Napolin 2-0 vetëm pak ditë pas barazimit në kampionat. Heroi i djallit ishte pikërisht sulmuesi i sapoardhur nga Genoa, Kristof Piatek. Ai mbylli llogaritë që në pjesën e parë me 2 golshin e tij në një harë kohor prej 15 minutash. Ndërkohë mbrojtësi i Kuqezi Elsejt Hysaj nuk u grumbullua për këtë takim nga Carlo Ancelotti për shkak të një dëmtimi të tij fizik. Vetëm 24 orë pas largimit të trajnerit Gentian Mezani, luftëtari gjen drejtuesin e ri të Stolit. Gjirokastritët ja besuan ekipin Julian Ahmatajt, pritet vetëm zyrtarizimi nga klubi, një formalitet pasi trajneri i ri është prezantuar me lojtarët dhe ka nisur menjëherë nga puna. Gjithsesi, koha nuk premton edhe ndaj Laçit në fundjavë, luftëtari duhet të jap sinjale kthese pas turpërimit në shtëpi nga Kastrioti. Ahmataj kthehet në Stol pas largimit nga Kamza në fund të sezonit të kaluar, kur ishte dhe arkitekti mbiet
kujtesës në elit. Një mrekulli të cilën tashmë trajneri synon ta përsërisë edhe në Gjirokastër. Ndërkohë, edhe pse mes problemeve financiare dhe largimeve të shumta, klubi i flamurtarit ka njoftuar zyrtarizimin e Xhevair Sukajt si përforcimin më të fundit në skuadër. Sukaj do të plotësojë repartin e sulmit duke zënë vendin e lënë bosh nga braziliani Danilo Alves, i cili u largua pak javë më parë pas problemeve me administratorin Sinan Idrizi. Bomber Shkodran është një emër i njohur në kampionatin shqiptar, pasi më herët ka qenë pjesë e Vllaznisë dhe Partizanit. Së fundmi, Sukaj u aktivizua me Laçin, por vetëm për një periudhë të shkurtër kohore, pasi pësoi një dëmtim që mbajti 6 javë jashtë fushave të blerta. Të nderuar shikues, në këto minuta të ditarit ju ndoqët. Transparency International evidenton se korrupsioni në Shqipëri është thelluar. Në raportin vjetor të organizatës, Shqipëria ka humbur 9 pozicione në renditjen e shteteve për nivelin e këtij fenomeni për vitin 2018. 30 zyrtar apo kandidat për poste drejtuese rezultojnë si ish bashkëpunëtor të sigurimit. Për rastin e antarit të KLP-s, Gentiana Sulej hedh poshtë çdo pretendim për politizim. Sheshi pa ditë autoritetin, ndërsa PD kryeprokuroren Marku. Prokurori antimafias italiane shpreh se bandat shqiptare të drogës i sjellin fitimet dhe pastrojnë parat në Shqipëri. Apeli i tij ishte për goditjen e krimit përmes gjurmimit të paras. Kadri Veseli kërkon që taksa për mallrat serbe të pezullohet për 120 ditë, por kjo kundërshtohet fort nga Ramush Haradinaj, që thotë se edhe nëse do të zhvilloheshin zgjedhje të parakoshme, taksa për Serbin nuk hiqet. Theresa May sfidon Brukselin. Parlamenti britanik e mbështeti kërkesën e kryeministres për negociata të reja me BE-n për Brexit, duke i dhënë 2 javë kohë. Brukseli përgjigjet me jo të prerë. Në orët e fundit të merkatos së futbollit, flamurtari zyrtarizoi Xhevair Sukajin si zëvendësues të kapitenit të larguar, ndërkohë në pankinën e luftëtarit merr detyrën si trajner Julian Ahmataj. Për ekipin gjirokastrit priten përforcime deri në 31 janar. Zonja dhe zotëri, kjo është gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na vizitoni edhe në faqen tonë në internet a2news.com. Bashkëndajmë këtu.